të çmimit të energjisë elektrike në Republikën e Kosovës. Është thënë që kjo pikë do të jetë në rendin e ditës në rast që komisioni mbrin me u taku, me u mbledh dhe me i shqyrtu rekomandimet paraprakisht të dorëzuara nga komisioni. Kjo të nderuar koleg deputet ka ndodhur dje, ndërkaq sot, siç po e shihni në rend ditës, nuk është kërkesa e 35.000 qytetarëve kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike në Republikën e Kosovës. Arsyeja pse nuk është, po dihet edhe nga deklarata e ish-kryeministrit Hashim Thaçi, i cili tha që rryma në Kosovë është e lirë, dhe unë besoj që me 18 prill qytetarët e Kosovës do të bëhen bashkë dhe do të njoftojnë ish-kryeministrin, që për 60% të qytetarëve të Kosovës që jetojnë në varfëri ekstreme, rryma nuk është e lirë, nuk është e lirë as për biznese, nuk është e lirë as për të gjithë ata që shfrytëzojnë energjinë elektrike në vend, dhe Kosova nuk mund të krahasohet me Evropë për faktin e thjeshtë se në Evropë zhvillimi ekonomik për dallim nga i Kosovës dallon shumë. Ndoshta mirëqenja e ish-kryeministrit milioner, i cili këta miliona i fitojnë pushtet, e bën atë që të mos e ndjej shtrejtimin e energjisë elektrike, por besoj që për qytetarët e zakonshëm, për të gjithë ata njerëz të rëndon të cilët jetojnë pa vjedh në vendin tonë, shtrejtimi i rrymës paraqet problem. Dhe ky problem është shtjellu dhe kuvendit e Kosovës i është dorëzu një peticion kohë me parë. Pra ndaj në emër të grupeve parlamentare, televizijës vetëvendosje, Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës, shtrojmë këtë propozim në bazë të nenit 42, paragrafi 2 rregullores së kuvendit të Kosovës. Kërkojmë që të bëhet amandamentimi i rendit të ditës të seancës së sotme plenare me pikën si në vijim. Shqyrtimi i peticionit të 35.000 qytetarëve kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike në Republikën e Kosovës. Nën A. Kërkesa e parashtruar në peticionin e 35.000 qytetarëve ka të bëjë me të drejtat bazike sociale të konsumatorëve të energjisë elektrike në Kosovë. Gjendja të cilëve është dëmtuar seriozisht për shkak të rritjes së vazhdueshme të çmimit të energjisë elektrike. Për më tepër, procesi vendimarrjes së ZRE-s nuk ka marrë fare parasysh kërkesat e qytetarëve, kërkesat e organizatave, të shoqërisë civile dhe shoqatat e konsumatorëve, dhe i ka munguar në mënyrë të qartë transparenca e kërkuar. Marrja një vendimi të tillë nga ZRE, prandaj është vlerësuar si tërësisht në kundërshtim me respektimin e të drejtave kushtetuese të qytetarëve të Kosovës, të cilat duhej të ishin konsideruar në kuptim të ndikimit ekonomik ndaj shportës së konsumatorit në Kosovë, sidomos kategorisë së qytetarëve të ardhurat e cilve shkojnë në minimumin bazik të shportës së konsumatorit. Kërkesat specifike e peticionit drejtuar kuvendit i respektohet specifikisht një kërkese që kuvendi Kosovës si bartës i mandatit popullor duhet t'i bëjë thirrje ZRE-s për shkak të dështimit të kësaj të fundit për t'a udhëhequr procesin e rishikimit të çmimit të energjisë elektrike në mënyrë transparente dhe duke e konsideruar, analizuar dhe arsytuar ndikimin e një vendimit të tillë ndaj statusit ekonomik të qytetarëve të Kosovës. Në këtë kuptim, ne kërkojmë që sot në rend dite të jetë pika peticioni i 35.000 qytetarëve kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike në Republikën e Kosovës, sepse të nderuar koleg deputet dhe i nderuar kryetari grupit parlamentar, kur të flasun ju mund të dëgjoni dhe të prisni derisa ta përfundoj kërkesën që është mocion procedural, bazune rregullore. Dhe e dim që edhe për juve çmimi i rrymës nuk është i shtrejt, sepse njëjtë si shefi juj mund të përbaloni, po për 35.000 qytetarët e Republikës e Kosovës të cilët kanë kërku që ky peticion të shqyrtohet nga kuvendi, është i shtrejt. Dhe i ftoj koleg deputet që të përkrahin tri partit opozitare në kërkesën tonë që të jetë pikë e rendit të ditës sot. Ju falenderit.